Duke manovruar në oborët e bizantinve, venedikasve, serbve dhe turqve, Gjon Kastrioti e ndryshoi shpesh fenë e tij, duke u konvertuar në katolik kur kishte marrëdhënie të mira me Venedikun, në islam kur u bë vasal i Osmanëve dhe në ortodoks kur lidhi aleancë me mbretërinë e Serbisë. Gjon Kastrioti e përsëriti këtë cikël shumë herë në bazë të interesave të tij, duke zbatuar moton e tij: "Feja është aty ku është edhe shpata."